mirë se po takojmë i sërish se, se bashkëm dhe në së dashur. Sot në lëndën e fizikës për klasën e 7, do e zhvillojmë njësin mësimore, paracitja grafike e levizisë një trajshme drejt vizore. Në boshtin koordinativ x e paracisim kohën të të levizisë të trupit, kurse në boshtin y e paracisim rrugën që e kalon në levizjen e një trajshme drejt vizore. Do të fitojmë grafikon rrug Cool pra S, T. Shpejtësia në këtë grafik paracitet me vijën e pjerët dhe është matësi konstante. Segmenti O, A, po e vrejnë një figur, paracet shpejtësin të levizjes e trupit, pra ndaj pjertësia e ti shprej vlerën numerike të shpejtësis. Sa më i pjerët që të jetë kësë segment, është më e madhe është shpejtësia e trupit që prezentan. Në qovë se në boshtin X i paracesim vlerat e kohës, sa so është gjatë levizja e trupit, kurse në boshtin Y e paracesim shpejtësin konstante të levizjes të ti, atër do të fitojmë grafikon shpejtësi kohë, si që po e vërejmë edhe në grafikon. Si përfaqa këndrejt me brinjet e shpeci dhe ko, është e barabart me rrugën që ka lënë trupi. Pra, S e barabart me V herë T. Në këtë figur, po e vërejmë që trupi ka kalu për 4 sekunda, shpejtësin 3 meter për sekund. E në këtë rast, e kemi formullin e rrugës S e barabart me V herë T, i marim vlerat e i zëvënsojmë shambull, tek shpërëtësia e kemi 3 meter për sekund, herë e koha e kemi 4 sekund, edhe në këtë rast të dy vlera ku shëmëzohen, me zvete e fitojmë vlerën 12 meter që trupi ose automobili ka kalu me shpejtësi konstante. Shambull, një trup bën levizjet të një trajshme drejt vizore, dhe për vlerat e paracitura në tabel njësën e shpejtësin e ti. Në tabel po i vërem rrugën, kohën dhe shpejtësin. Po e që rruga së një është e barabart me 2 meter, koha të një është e barabart me 1 sekund, që do të tëtë trupi ka kalu 2 meter për 1 sekund. E vërem që rruga së 2 është e barabart me 4 meter, të 2 është e barabart me 2 sekund, Pra një prapë, po kuptojnë që trupi 2 meter i ka kalu për 2 sekundë. Se 3 barabart me 6 meter, koha të 3 kemi 3 sekundë, dhe se 4 barabart me 8 meter, dërsa koha të 4 është e barabart me 4 sekundë. Këtë ras nëj nuk po edhim shpejtësin, se me qëfar shpejtësie ka lëvizur trupi gjatë kësaj rrugë dhe përko të cilën e ka bë këtë lëvizje. Atër, e logarisim shpejtësin nga ana matematikore, pra mas një kishëm 4 raste, po shkojmë edhe po shkruajmë vëni e barabart me së një ty për të një. Pra shpejtësia e parë është e barabart me rrungën e parë ty për kohën e parë. I marim vlerat prej tabeles edhe i zëvencojmë, së një është 2 meter, ty për të një është 1 sekund. Atër 2 meter ty për 1 sekund, fitot vlera 2 meter për sekund. Vajzdojmë me vlerat të dyta, V2, ose shpecija 2 të barabart me rrugën 2, fy për kohën 2. A të rimarim vlerat, S2 është 4 meter, fy për të 2, 2 sekund, dhe fitojmë 2 meter për sekund. Njësaj shkojmë me V3 barabart me S3, fy për të 3, marim vlerën S3 që ka vlerën 6 meter, të 3, 3 sekund, pra po fitojmë pra vlerën e njëj 2 meter për sekund dhe v4 e barabart me s4 t'y për të 4, barabart me s4 është 8 meter, të 4 është 4 sekund, që e fitojmë lirën 2 meter për sekund. I shkruajmë lirat pra për po i shëhume edhe në tabel që kemi vendosë që në së cilën rrasë dhe kemi shpetësin 2 meter për sekund. Pra, ne e vërtëtuam që është lëvizje e një trajshme drejt vizore me që shpetësia është konstante. Këtë rast, 2 meter për sekund ka levizur trupi gjithmonë me levizje, me shpejtësi konstante. Në këtë rast, është dhenë grafiku i cili paracet levizje në tre trupave me shpejtësi të ndryshme. Po e vërejmë në grafik V1, V2, V3, tri shpejtësi të ndryshme. Si pas këti grafiku, cili trup levizë më shpejt? Pra, po besoj që jo e edini që V3 është levizja më e shpejt, pastaj v 2 dhe v 1 Pra në këtë rast, V3 është më e madhe se V2, 2 është më e madhe se V1. Shkojmë edhe zgjidhëm me anën e matematikurëm. V1, i shikojmë lirat e komparacit figurën edhe këto, për me pas mat letjo me kuptuë, Vë në thame kemi formule në shpecis vë barabart me së sy për të. Ta shumë këtë ras pasi që keshëm shpeci, dhe i keshëm tri shpeci, atër e shkojmë edhe i zavendsojmë. Vë në e barabart me së në sy për të në. E shikojmë grafikonin. Së në është një meter. Thy për të një është 3 sekund, atër e fitojmë vlerën 0.33 meter thy për sekund. Vë dë është e barabart me së dë thy për të dë. Së dyshen, po e vërem që kemi rrugën dë, 2 meter, fy për të dë e kemi 3 sekund, atëre fitojnë vlerën 0.66 meter për sekund. Dhe v3 është e barabart me s3, fy për të 3, atëre i marim vlerat s3, ishte 3 meter, fy për kohën të 3, po e vërim që është 3 sekund, atëre fitojnë 1 meter për sekund. Pra, sa më ofër të jetë segmenti që shprejt shpejtësin në bështin e rrugës, ose sa më i pjerët, ashtë më ma dhe du të jetë shpejtësia. Dhe në këtë rast, pravem nga ona matematikore e kuptum që vë 3 është me i madhë sa vë 2-she, dërsa vë 2 është me i madhë sa vë 1 Grafiku i paracitë një figur, paracet lëvizin e dy trupave me shpejtësi të ndryshme dhe shprej varsin e rrugës nga koha. E shikojmë me kujdes grafikonin edhe shkojmë për nga ona matematikore. Po e vërejmë, vëne e barabartë me së një thyë për të një, shkojmë me formulën për shpejtësin, atëherë herë së një e kemi 16 meter, thyë për të një ka kalu për 4 sekonda, atër 16 meter, thyë për 4 sekonda, e fitojmë shpejtësin 4 meter për sekondë. Ndërsa tek shpejtësia e dytë vë 2 dy, e barabartë me së 2 thyë për të 2, atër e së 2 shenë po e shojmë që është 12 meter, thyë për të dy është 6 sekund, në cila e fitojmë 2 meter për sekund. Pra, që në kanë shpecit të ndryshme, që në këtë rast po e shprej varsin e rrugës nga koha. Dëtyr shtëpia. Përfitoni shprejen e rrugës të lëvizit e një trajshme drejt vizore nga si përfaqja e këndrejtit në grafikun shpecit kohë, për shpecit në cila është konstante dhe ko të qfar doshme. Falimderit për vëmendjën dhe nësën së doshur. Miro pafshet.